Stili dhe aksesorët që bart tregojnë për shijen e veçantë që ka zonja Zeyxhan Celina. Në fakt të gjitha këto janë të punuara nga duart e saj. Dashuria dhe pasioni për filigranin bën që zonja nga Prizreni qysh në moshë të re të ndjek kurse për ta mësuar këtë zanat. Në vitin 1986 kena viju një kurs 6 mujor, kurs intenziv, kurs e filigranit, mas të cilës jena punësu me një në puntonin e filigranit, ka qenë 7 ore. Ka në mënu gjithsej 100 punton me gjithë drejtor, edhe në punësat, qa që ka qenë, krejt staf i filigranit. E kena punu zanatin, një në fillim kena punu si të temi tashmo e pa njuftur kjo fjallë shegërt. Shegërti ka qenë ai që kam su zanatin. Pa u kon shegërt edhe s'ki mujt me qenë usta akur. Tani pjesën më të madhe të ditës, zonja Zeyxhan e kalon në këtë dyqan duke bërë kombinime të ndryshme të filigranit me ruaza dhe gurë të çmuar, të cilët u japin edhe më shumë hijeshi aksesorëve. Vjetë në pandemi, vendosa të hapi këtë dyqan, të kombinoj filigranin me ruzat të me gurzit të çmuara, të këthim prap në jetë, thjesht të këthim prap në jetë filigranin, se me të vërtet edhe zanatet edhe filigrani, si një ndër zanatet më të vjetra të qytetit tonë, me shumë keqardhje po them që ja ka nisë të shuhet zanati. Mirisht e me ato, rinia nuk e ushtron, ka qef të mësohet, po vjen deri te finalizimi është shumë i gjatë, deri sa të vjen te kryerja e një produkti, qofshin ato bathë, unaz, apo një varse qafore, duhet një kogjatë të mirë. Duhen mjete e bajagi, lënda e pak, që të vjetë në përfundim një produkti argjendit. Kur e hapa dyqanin, e hapa me atë qëllim që do të punoj me argjend edhe me ruzat të çmuara. Po kur nuk kam mendu që në dyqan aksesorve do të kemë riparime. Një gjë që jam habit edhe që knaqna me ato, knaqem edhe me punën edhe me... edhe kur të shoh klientin që është shumë e knaqur me punën time. Shpesh më ndodh, i kanë ruzat e vjetra, i kanë kujtim nga nana, nga gjyshja, si për shembull mund të flasim për Ingji, që rinia shumica se din qka është. Ingjiat janë një ndër aksesorët të hershme, që si cina nuse që është që më dashtë se cila vajzë më martu, ka pasi një gjina në qafë, me veshje komtare, me dimi e mintan, e një lek. E kështu, mas një kohë, si me pas më shullët, u hupën një gjinat, u hupë argjenti, u hupën kolanat, tasvesat, po besoj që gjithë shka të të vjenë në vend vetin, edhe ja ka njësë marë në vend vetin, Indijat ja nisëm me i modernizu edhe me kombinu me argjend. Gjë që të dyjat me një vend edhe përbohet një kombinim shumë i bukur edhe modern edhe thjesht me një varse, indijat me një varse të argjendit mundet një vajzere edhe me gjinse me një qit edhe me shkon në darsa. Mund të flasë për punimin e parë, temin filigran, mo ku në mësova të punoj, mos temi me njerë, se me njerë kur gjosë më në një nëvo, është qaforja,
s'pëdisa mundeni me e ma, janë vatët, edhe bilizikë, që për mu kanë shumë lekë, edhe kushtojnë shumë, për mua. Ndërsa këtu, kemi edhe një që kam punu, derisa kam qenë në Filigran, këto e kanë emnin Fshekllia, që ashtu e kena qujtë atje në Filigran. Kanë punë shumë, shumë shtirë është të punohet. Kena bo edhe bilizika, po kena bo edhe kolana, që gratë i kanë marë me dimia me i qitë. Kur jam punësu në Filigran, të temi të edhe të 6-7, punojshim edhe bashkë të qërej këto. Shpesh ustat në thëjshin zanatin nuk hipet. Së mund është kur me e marë zanatin. Zanatin e vjerë. Bojmë kurse e trajnime bënë sa dushë, nëse nuk e kanë qep, nuk e kanë shpirt. Ato kurs mundet me e mësu. Qak sa të na kur punojshin modele të reja, ustat e punojshin nër taolin. Kështu unë na mos me e pa. Se taolinat Filigran, dy veta ka qenë menian edhe tre nxanca na unëshin në anën tjetër. Edhe ai ustaj punoj ke nër taolin mos me avë jetë zanatin. Dheri sa u punëm edhe na usta më me avë jetë zanatin. Ta është të njëjtën një pa kurfar qëdhimi, tajmë është puna Instagramit, sa është e mirë, shqitje, shumë e mirë, ama edhe aqë edhe po e vjedhin modelet. Unë e them, nëse e donë një zanat, nëse e donë puna, ka me të vlerësu. Nëse punon veç me materializu, me bo, pe boj edhe ta shes, më skdhena, mas më, besoj që aty s'ka me pas kur njëri sukses. Unë kam hapë në këtë dyqan, në kohë pandemijës, kur gjithë shka u mbyllke, unë e hapa dyqanin se kisha besim edhe në vete, edhe në produktet të cilat do t'i provaj. E jo pëse kam kry në i shkollë, në i design dhe qka, po to e bazu që e kam një zanat Filigranit, tu faliminderu danave me të cilat punoj, edhe argjend, fijeve të argjendit apo ruzave, mundemi me materializu edhe thjesht mundemi me mbjeto. Unë e po flasë edhe në emën të grave të cilat punojnë pundore, së po flasë veç në emën të emën. Ka shumë gra në Prizren, edhe në Rethin, edhe në Krejtë Kosovën që punojnë pundore, të cilat mbajnë shtëpi, mbajnë familje me pundore. Do shta me pundore nuk mundemi më bo pasanika, ama me mbjetu mundemi. Edhe kisha apelutet që gjitha gratë mos të ndaljen të punojnë, më mirë të punojnë pakës se sa të kërkojnë prej burame. Miqtë tonë të dashur, nëse ju pëlqejnë materialet tona, ju ftojt na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube ATV Live.